jemi drejt fundit të hetimeve, e siguruam drejtusin e spakut për të gjithë angazhimin ton, që të shkojmë sa që është e dërmë fund, për të vendosu njëkosisht në dispozicion të gjithë informacionin, dokumentat që Komisioni Hetimor do të ketë, po njëkosisht dhe raportin për fundimtar, për të siguruar dhe për të konfirmuar që puna e Komisionit Hetimor është në mbështetje të spakut, për të nxitur spakun dhe asnjë moment dhe asnjë rast në mbivendosje të detyrave të spakut. Se cili ka përgjegjësi ligjore, se cili ka një mandat ligjor nga ne, ne do të bëjmë atë për cilën parlamenti na ka mandatuar, për të hetuar këdo që ka përgjegjësi ligjore dhe administrative në këtë proces, dhe për të sjell këtu dokumentat zyrtar që janë pjesë hetimit. Pastaj të tjerat sigurisht që duhet i luaj spaku. Zonja Tabaku, duke qenë se disa nga dëshmitarët janë pyetur nga spak, për shembull deputeti socialist Alçi Bllako apo kryetari i Bashkisë së Fierit Armando Subashi, a ju shprehu zoti Kraja në një shqetësim në lidhje me faktin që ju do t'i pyesni edhe publikisht? Unë besoj që atë që mediat kanë parë publikisht dhe komentet e zotit Kraja duhet i merrni nga zoti Kraja dhe jo nga mua. Ju siguroj që deri më sot nuk ka asnjë mbivendosje të punës Komisionit Hetimor, nuk ka asnjë cënim të kompetencave tona, përkundrazi, jemi duke mbështetur spaku në punën e tij, duke i bërë prova transparente për publikun dhe duke ja lehtësuar punën në spakut. Çfarë diskutua konkretisht? Ju thoni vut në dispozicion dokumenta, po spaku i merr dokumentat dhe po ja vendosur ju. Unë nuk thash vurën në dispozicion, e sigurova që do të vendosim në dispozicion. Ky takim u kërkua nga mua si kryetare e Komisionit Hetimor, duke pasur parasysh të gjitha diskutimet që ne kemi bërë në komision për këtë çështje. Secili ka përgjegjësitë e qarta dhe secili e di se cilat janë kompetencat. Për të tjerat unë do t'i them në komision në orën 10:30. Ju jeni të kënaqur deri tani me punën e spakut? Unë besoj që nuk duhet paraqyrojmë punën e askujt. Le t'i lëm secilit kohën e vet ligjore për të përfunduar detyrat. Faleminderit dhe ditë të mirë.